Patëm një zhvillim që nuk e dipse mediat të në Shqipëria nashkaluan. Kemi një deklarat shumë negative para një jave nga një admiral turk në lirim, në Haber Turk, i cili thot. Pas në shkrimit të marveshjes, midis Shqipëris dhe Greqis, në vitin 2009 i dërguam një raport sekret palës Shqiptare ku i shpjegonim se marveshja në nëshkruar me Greqin ishte në dëmë të interesave të tyre. Tani, kemi një ndryshim. Shqipëria, Italia, Greqia, janë palë të marveshje së unklos, mund të rejtë, të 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 djetë e dyshit. Turkia nuk është. Dhe kam denoncuar personalisht që në atë moment se ndërhyrija që u bë kundër marveshjes dhe vendimi i gjykatës kushtetuse ishte produkt i ndërhyrje së palëve të treta. Cilët? I që ne dini kushe bërë i ndërhyrje? Po e than vetë. Që, që po aludoni që është Turqia? E tha vetë, nuk është nevoja të aludoni. Se është folur dhe për partnerët të tjerë strategik të Shqipërisë, që kanë qënë të interesuar për atë marveqe. është të një fakt, kursetua, të shikoni, gjejeni, nuk kamë nevojë për aludime. E po vetë. Pra vet. ka qënë Turqia që ka bërë presion që këtë Po pam interesat e një vëndit të tretë, kjo është skandalose.